përgjej prap në veç kesh. Kështë pas që i vënër me thonë mirë dita, edhe mirë më njësë, po që emisionin në kemi veç natën. Sot kom vendosë me folë për gratë. Apet, më falni, për sëri, prap, gjithmonë, për jetë. Ajde rim se, ka do që ka të cilësh, ka të shohin sytë, qa do që të prekin, vëqë më regullina bojnë. Sot, po nisi me një qikë që është patriote, dhe jo vetëm. Që është kampione, dhe jo vetëm. Ajo është shqiptarja e parë që në aboni me lotë për egzimit e me unë burë e në adha një mësim të mirë të gjithve. E nga të regoj se qa do në me thonë patriotizmi. E nga dha vullnet, e nga të regoj që andrat realizohen me përkushtim, e me vullnet, e me dashni, e me pun të mirë. E dini sigurët për kanë po thonë. Ajo është Majlinda Kelmendi e Madhja. Po e shojmë vesh një video edhe po kthehemi prapë. Majlinda Kelmendi, këto dit, zyrtarisht është largu prej skenës sportive, me thonë, e për këtë arsye, na jemi falenderus për jetë, do me thonë. Majlinda, ti shkon, po na nuk të harojmë asë njëherë, edhe të duam që të gjithë. Edhe, shpresojmë shumë që në një të ardhme shumë të ofert, me ju pasë në studio edhe Majlindën, edhe Norën, edhe Distrinë, edhe ato matë fortin që rrenë mrapa të në Toni Kukën, po që zdojnë me ardhë, liresh Toni kur dush delëm ferë. A pëden? Jo, jo, po hajde! Qysh mës me ardhë, bre, dhe na me kesh më knash. E di që keni shumë, shumë gjarje që sharake mrapa skenave t'juja. E di edhe keni me najtë regu një dit. E me qef do t'juftojmë. Ndërsa, në anën tjetër, dy gra tjera të fuqishme në fushën e kinematografisë. Andej nga Hollywoodi. Aktorja Elizabeth Moss edhe producentja asaj Lindsay McManus janë bo bashkë si producente ekzekutive të filmit Zgjoj të Blerta Bashollit që luan e mrekullueshmja Ylka Gashi. Do më thonë ato do të përkrojnë kampanjen që ky film të shkoj drejt Oscarit. Atëherë, kalojmë këtë pjesën tonë të Kosovës edhe po e japim pak motin. Qysh e dini në Kosovë, mrena ditës ndodhin me qenë 4 stin. E limo mrena mujit gjithë shka ndodhë. Apo do në borë, apo do në shi, apo do në djelë, qa dush? Edhe një me, kush ka thonë që Prishtina s'ka ljom? Qysh s'pe dini? Unë e ka pa me sytë e mi. Mos besofshit, që e videoja. Do me thonë, kryetar nuk ka nevoj më mënu për liqe, se veç hargjime e të lashe, zene, ljumi, pos gjonot, mirë është. Atëherë, kalujmë të pjesa tjetër, ku na i ftojmë mësafirët ta në skenë. Kush janë ata? Sonte i kemi vetëm dy mësafirë. Ata janë afër publikut, të njoftëm për publikun. I keni pa edhe në teatër, edhe në film, edhe në televizion. Të dytë janë shumë të mirë edhe si aktor, edhe skenarist, edhe besa si instrumentist. Gjithë shka din me bo. Aktorët në fakt din me bo gjithë shka. Ata janë dy kolegë edhe shok të mi shumë të dashën. Në fakt, se dashëta me thonë by the way, kjo fjallë anglisht, i njihni tash së voni
me një serial fantastik që për mu është seriali më i dashur, nëse diçka më pëlqen më shumë din Kosovë, është seriali i tyre. E këta hala nuk e din, po tash i tregoj. Do më thonë, është fjala për një serial që e ka emrin Grushti. Ata janë, Dugagjim Podrimja edhe Besar Cllamniku. I ftojmë në skenë. Mirë se ju gjetëm, gjekë që shëkom bjam një në? Podrimaj. E pëse the Podrimja? Ma kanë shkryj që ashtë të gabem, ama une e di që ti e ki Podrimaj. E qash, okej. Okay. Ja, është veç kesh me Gjekin, a është Gjekin? Veç kesh me Gjekun. Me Gjekëm. Me Gjekëm, Gjekëm. Ja kanë haru veç një pik, një is edhe po. A dëse e që isin? Jo, rasësht e kam buat vjershën shkollë filore, për një më që ti se vë, fjalla me këbët ik, dhe për një i që ti se vë, fjalla gjekin bët gjekëm. Do me thonë, këto gjara ndodhe, po kësme du mja maru vet një pikë që atë. Mas mirë ti. Mas mirë. Nuk spret njeri pi. Spret njeri pi kërkujt. E që shjani? Mirë super. Kujeve gjej? Tjeve. Po që shje? Mirë. A pa të zorë që të shkallë? Jo. Jo, pak të latëshme, po të senin. Më shkallë normal. Po kur në thirë për tete me bo prova për shkallë normal që sa uqe. Po, zako nishtë mësafirë të bojnë prova për shkallë, se jonë pak delikate, jonë do drita, do sena, dhe nuk është veç hajt, veç shkallë hajt. Jo, së shenë veç shkallë. Po, së shenë veç shkallë hajt. Së shenë veç shkallë. Ishin kështu një kom një herë, një kom një herë. Po, një herë, një herë. A përshojmë një herë një video dea për qatë serialin që jonë folat. Ta këshyrim njerë që ato përgaditje të shqibojmë për serial, apo pishojmë ato videot. Deja vendosë, tep ta këshyrim. E një de halën. Unë që ta shpedi. Hala është gruja e Bill Gatesit, gruja e re. Qëre, që të kazën hala. Qëre se ja kam shel ajt dere që i këtë e kam shel majmon, bre. Ori fatë, në skesh. Skjera një video. Shok të zë video, bravo. Kam shkër lepe. And I hope you like a jamming too. Ain't no rules, ain't no vow, we can do it anyhow. I and I will see you. Nëse ju jeni duke bërë seks me bashkëshortën tuaj, edhe vjen disa musafir dhe ju ndërprejn aktin, vjen babalako dhe vjera, ju me njëherë duhet të ndërprejn një aktin, edhe të bëjnë një kinë se nuk ka ndodha asgjë. Kur vjen babalako të pyt, qka e mush më refrym kështë, ti i thu, isha derin tavan që të marë disa gjëra. Kurse e vjehra ja usjen ndërmen dhe ju thot, mëre ju nuk e një tavan, ti atëher i thu, vete mëre qikën tone, edhe kështu den nga situata dhe heqë përgjëtësin nga vetë. Sonte në emisionin Si të Sillemi, me mua të unë vinë krejt, kam tëftuar një musafir zakonshëm. Ky musafir është i thjesht, nuk është as pak i jashtë zakonshëm. Bile tash të e mendu, se di pse e kom thirë. Kur të e ditë që të unë vinë krejt, të mujtë me ty dikon më të jashtë zakonshëm, më të ndërlikuar, më të thellë, më të njofshëm. One pedu mas shumë të mbotë që të serial. Edhe na e kimi dashtë, por... Se se morët.
Kush me marr? ATV-ja, më thon hajdeni. ATV-ja, unë po. S'jam drejtor. Po më thon ti mas i pendon. Atë e thom. I lirë dhe Arpër, serialin Grushti me Prunat TV. Po. Okej. Okay. Unë kry jo punë, i thamë. Unë kry. Mësoni më ndesë i gizona, e knej, që kom dokument, po. Fakt. Ta kshim që është po shkon transmitim. E tash, që ajni të bu? Tash po bu gati. Ishtë, jemi të bu gati. Për? Fal, fal. Jemi të bu gati për pjesën e tretë të filmit Zonjusha, Diamanti dhe... Dhe... Adnan Kafazi! O, që është të e kohë e rrëna? Pjesa e tretë. Pjesa e tretë. By the way, po? Që këmi qenë pjesë edhe ti. Po, një me, se kom qenë edhe pak edhe të ajë tjetëri. Mas e përmene Diamantin, ata shohim, ti shohim edhe ato dy pjesë të mani i kthejmë edhe flasim se për çka e qysh. Cena dy pjesë tu, ata. Dy pjesë. Ne kemi shit 7 milion euro. 7 milion euro e keni shit? Na kam pagu këtë me tima. Kemi shku ku? Na, po. Këzit katave. Të ngërë. Mive. Jo, ajo... nejse tash po bom gati për pjesën e tretë edhe masin s'kemi mujt me vazhdu serialin. Një prej arsyeve pse se kemi vazhdu. Se na u duke koha që me adin. Po. Po gati, sidomos këti i duhet, dhe me thonë, se i bën krejt. Dhe sartin a krejt e njojme dhe e dim që është shumë me regula, i perfekt, principial. Që du të me tinglu kështu? Po se qa shtu të është? Po, po e kuptaj, po pse du të me tinglu diqka jartë zakonshme? Po, po, fakt mi... Qa shtu du të me qenë? Për ti, po, normale. Qa shtu du të me qenë në një... Provem një filmit, një punë, në faqë, s'po du me në nërësuas një punë tjetër. I përgjajtë shumë se cili, po. Definitivisht. Bajtona me ty. E për ata që se din, pregaditit për me ubo një filmi gjatë është enorm. Dhe me thonë, skenari është kru që 2 vjetë, jemi të e bo, si me thonë, lullimin e fundit të skenarit, dhe para pregaditja për me fillu gjirimin, vynë dikun 6 muj, kështu që na jemi në kohë. A që përna të regoni, do më thonë pikrejt për rëvojave të ja bashk ose jo bashk, që a koha diçka ma fani, ma që sharake, kështu që ju ka ndodhë? Në set. Në set. Wow. Unë e kom një story që sharake, për s'ka të bëj me... Hitë s'ka lidhe. Keme gjiru në Bosne. Po. Që të filmin e Kroat që o bo për i lirë. Nese që mira shkurt, kem një dit në set, gjirimi. Më dhënë 40 minuta prej Sarajevës e këshim hotelin, edhe 40 minuta tjera ishë seti gjirimit në kërka, do më thënë mes kërë shkapit. Në kërka? Po, kërësha, kejt. Edhe shkum, edhe bikeshi, edhe nuk subo gjirimi. Po mënej, pritëshim unalëshi ju, edhe lullzim bucoli, lulli ishë lodhë. Tu prit, tha, une po shkoj po hinë shatar, tha, kur të njës gjirimi, tha, më thyrë. Po, kur të vetë diqka t'il t'ith, adin, t'i edin që kur t'ja një gjirimin dikush ka me thirë, se e shojnë që nuk kanë set. Po, po. Edhe mu m'ka i knej, m'ka dalë knej. Aha. Luli ka flejt, një 40 minuta ka marrë gjumi, edhe neve na thanë dështoj gjirimi s'ka gjirim. Edhe na u veshëm, kejt u nisëm, hypën me përkom bishkum. Luli flejt... Ishtu i që përshka klullit, ka dështu gjirimi? Jo, shiju. Luli flejt e në shatar, ora 12 natës, kërkushat jen alë, pos një roje. Seriozisht ta? Po, edhe na shkum këj kërkush se vrejke që së është të që. Kur shkum atje diqka? Kërë që storje e hirujt për këtu e s'ma ki kalzu më erë. E din mëre. Ja, e stoju. E din mëre. Kura ardhë, kura ardhë, e ardhë 3 natës, se kërë shku tha, dolla pja ty të pashtë që së kërkush terë. Dolla është garda, kërë ka po, jështë po që e të buti këtu, diqka? Ne, se o këthymas, ne? Na i prishim do sandviqa me napru. Kura ardhë Luli me sandviqa.
e, i veshën që ashtu. Me teshat e kostumin e... Kur ma ka bo dog, kishe unë e thash, adin... Me mdhirë. Po, kur e kom pa, me grim, me kejtë. So i rati me flajt? E ka flajt, pe i 11 vede i ka 3 natës. Kështu 3 mas mes natës. Në shatë. Ame, ajë, qua ka qefa jashtë. Ashtu kështu ka qefa. Jo, thëjke, thëjke, jo mi dhënu, thëjke se s'ma keni bo me qëllim. Më keni harru. Se më shiko me qëllim ishkon super. Po, ishgëzu nëse ja boni me qëllim. E mirë. Që kjo, kjo, nësë kam diçka ma fani. Dre, jo... A, jo, t'iski. Mirë, jo, mirë, pëse përmendon që une kam. A di pëse kështu e mendu, në set gjirimit, vetë një sen që s'kom, përmenoj që pesho që s'kom kur gjithë që sharake. Aha. Sëpse qatë që jom ingarkum, po, e di. Tu ja majtë dragon krit kolegve tjerë, aha. Tu i qyra përshkojnë kitë senet mirë, do me thonë personin ma që sharak, aty jom on për tjertë. A ti për ata, po, do më thonë ata boj fore me ty. Të gjithë ata që i kemi iftu dhe i keftu, ki gabu që si keftu cilat kanë qenë pjesë ma qësharake në... Po. Sepse gjitha kishin me qenë me mu, po të garantaj. Në ashtaj ka vetë. Në ashtaj ka vetë. Mani Shkadert, jo prej setit, po me gjithë ato diçka në jetë. Qka ndoni pi jetës, apë dhe njerëzve ju ndodhë diçka vazhdimisht. Po, ko... Ani, që po më vjen mirë që s'peden, se ti e din që në misionin të na nuk të regojmë sa në me keq. Jo, dhe që ato po, dhe në mi keq. Veç kesh. Veç kesh është. Kur gjës më këtë? Ka të diqka. Ka të që është një herë e pate? Me metabolizmin e kom shumë regull. Do me thonë, qonar më në gjës, him banjo, dal shumë regull, pej 8-ve, dhe rika 11, dal edhe 2 herë. Do me thonë. A e din që të me thonë une durt i laj ma ka dalë se kjo që i në banjo? A din... Kështë që une mburna me atë metabolizëm, mburna... Sepse... Shkon vete shumë shpesh? Jo shumë shpesh, shumë regull, shumë shpesh, shumë shpejt. A din sa shpejt? A bedin shumë njëm në regull në të gja. Shumë rallë më ndodhë, si me thonë me më kapë në momente... Si qëtash, për shambull. Si qëtash, për shambull. Edhe pëse qëtash të shumë alet, se i thu gjekit në nalet gjerimin, qëkoj dirin të alet. Njëherë më ka ndodhë, njerëst mere me thonë, për aty jem kanë shku. Mrapa. Po, sepse në kerë në kolion. Okej. Do me thonë, nuk i ka jaman. Jo. Edhe, normal, e desha këta farë rypin, u shlirova kënej që thojnë atin. Po, une moment ma të fështirë tjetës, une nuk kom pas. Mos pas momente ma të fështira. Dirisa kom... Jo, interesant, jo për një me, është shumë interesant. Dy, qëto, tash... Njëti rast më ka ndodhë, një kolegi joni nga kaftu Bufi, Fatmir Spahiu, me grunë, mu edhe donën, nga ka qumë një vend, kimi hongër, kur s'kom hongër ma shumë, pa, a thu pse me Bufi mës me hongër ma shumë. Po, po, Bufi të shtenë me hongër. E, kur kimi shku në banes, e dona direkt në banjo, unë e të dira, o hade ma shpejt, o hade ma shpejt. Ajo të dilke, unë e hesha, ajo të dira në pritke, se do kemi vazhdu, do me thoni kemi pas si limited series 8x8 herë kemi dojtë. Me Bufin. Me Bufin. Edhe tash i shmanë Bufin, gjithë tash i shmanë, do me thoni. Provaj që të se është e bo me me kse, me asit që po ta lujone, po ta luj vetë, ta javë tash dhe ngojë. Që kjo nuk është vegetarian, po me një rast që kushtë vegetarian. Me një ratë që më ka të regu, do me thonë nuk kam ujtë me hongër mesh. Po kingjin. Po e pronë në kingjin komplet pjekt, në këse unë si shamë su që ashtë. Me nuk adhe në bëzhek. Se në kohërë të ljarë, ta? Së më i shamë. Së më i shamë. Mi janë gjithë me thonë. Po dhe kingjin së më pëlqenë që ashtë. Po me nëjë. Jo dhe? Jo dhe. A jeti vegetarian? E kom një përshtypje që je. Nuk jam, po asë nuk ha shumë mesh, nuk manin, kështu mës me hongër se kam problem, nuk bjena. Po si e do me thonë? A nej, do më thonë, a e këshyrim edhe do fotografi, për shambull duke të kom parë që ti trupin tonë nuk e shfrydzonë, veç këtu për me pas trup. Veç e regjisort. Jo. Po, ti e shfrydzonë edhe për gjithë shka. Po. A e këshyrim do fotografi duke të për shka shfrydzonë trupin me raste? Po, tabel. Si tabel e vizatimit, po. Tabel këtu. Mandi kërë rastit tjetër, po do më thonë që ka jote e vogël, ajde për kuptojmë. Po. Që kjo e madhja që po lypë që po të vizatojnë atë? Kjo konë performanca Agnes nuk shiqit. Që po bënë që kjo që i ka që po të vizatojnë? Po në nëshkrumë diqka. Se di jo në, o konë performanca, nuk e konë kuptu, po menoj. Jo më konë zavendësimi i një kolegës, po. A di në moment... Ka hi si pa krysë, se ka di, ka di. O konë, po.
E për çka tjetër e shfrytëzon trupin kështu? Përveç si tabel? Mua për mua te unë e shfrytëzon vetëm për më minimum mesa. Minimum okay. Me sigurt që jo, po mendoj unë kom shumë moti para se më janë nis këtë profesionit, unë kom ushtruar jo marr me aktivitete oh. Fizike, me sporte, me sene. Edhe masim bile është një rast shumë i mirë me Luan Jahën. Unë hina në aktrim, e kryva aktrimin, punova 3 vjet si aktor. Edhe masim kisha aplikuar një djalë në aktrim, zhvill. Po. Po kogja kështu adin i ndërtum. Edhe Luani po vjen po ma bën tha, "Hej tha, e po ve tha, një djalë që jo pranu, ma zhvill se ti." Tash po breniva, tha, "Nisja puna tash në aktrim." Kështë e mo nuk pinuj. I mirë, Luani. Po, i mirë. A i shojmë edhe do video duget lutna, në fakt, do foto duget. Qa është kjo? Qa keni bo në Instagram, be? Ma pas këta la katë këtë Instagram. Po. Hajde, duge, do më thonë t'i japë lëtësën dëshirat që i kësë që shë po a mas pari e lenë vetën mu bo tabelë. Po, ta është këto po rrinë me to diri sa ajo kry qefin. Po kjo veç e ka kry, po. Po. Veç të thëtë kakin edhe ti qa kemi bo. Po. Me po me hek, e kini farë dyshimi pak, mos me hek do të melon që ty. Edhe ti me najtë që ty. Edhe nërë të shabile pak që shumë. A nërë të shabile, po da shke me prit. Do, do. Kjo është kogja një farë shambulli i mirë, do më thunë. Se po haba të zakonisht nuk është rinë fort me fmija të ka banjët e ka. Gjitha ta, që kanë fmi, sinqeresht pej moshës 2 vjeqare, dherin 5, ta shunë jëmë qëtë fazë, është të vazhdua jo. Fmit janë, mund është lirisht me nëzirë paralelin me një diktator. Sepse torturën që ta bojnë, fizikisht dhe psikikisht, është baraz me një diktator. Api rejna, pëse? Ding. Qa hek ma shumë të pitëre? Për mi arrit kuptohet qëllimet e... Po, sigurisht. E veta. Sinqeresht, shumë e vështirë. Krejt tonë që fmit edhe kafsht vështë këshyrin, apo munën me typë për mikry. Ata qatë qëllim e kanë konstant, vetë me typë për mikry. Si t'jallë shumë penin... Na tha një kësi një kolegë kër u martu, dhe me thonë masi që ka bu fmi, tha, ja kupti ka vlerën vjehrës. Vëshe, vim ka njerë vjehra, nuk është bashkë me gjujtë poshtë. Jo, ka njerë ishtë. E dona se den, po në sinqeresht bëj bëjmë vjehrën e saj. E kemi veç edhe një foto të duket lutë nëse është shumë specifike. Backstreet Boys Parade! Javri, guguli! Bo, okay. Në Prizren, unë jëmë rritë atje. Qa do në më thonë Backstreet Boys për ty? Më kam pëlqy, po gëtë. Po. A ke kësy me hapa? A ke kësy me hapa? Jo, faktikisht s'kom ty, po më kam... A ke përpa ke tha posë, të një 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 Edhe krejt, jena rritë se nga që asaj generuate jemi bashkë. Po dhe trend, shumë generuate jemi Stingo, Stevie Wonder, ju Backstreet Boys. Me t'kallëzu drejte nuk kam kujtuot heq. Do më thënë që e për ju është tonë. Po e vërtet, asë njës nga kujtuot. Së më kujtuot pëse është. Britney Spears, Backstreet Boys, Kristina Aguilera, krejt që ta kanë qenë që asaj periude që na, do më thënë i kina pa në televizor se... Qa kena këshyr MTV Aviva që si sane? MTV Aviva s'po di, vëlla ma shumë kena këshyr kanale turke, se e kena pas satelitin, e kena pas... A, si Belgjanin. E kena pas ATV në turqesht, apo t'kujtot? Aha, po! E kena pas Kanal D, e kena pas Show TV, këto i majnë menë shumë mirë, edhe një sen që më bëm për shtypje. Si do mësë në Prizren, se unë e kom nanën në Prizren. Okej. Gjusa Prizren folin në turqesht, gjusa e ma shumë. Ata jon rrit me kanale turke, në kanale turke ti i ke pas edhe i kanë pas idol Emel Sainin, Bülent Ersoyin, dhe me thonë Zeki Myreni transvestita kështu. Po, puro. Me ta e në rritja kanë ditë kangët, dhe me thonë, përmenë që kejtë. Që, dhe me thonë, bura të shëndru në gra, që kanë gëndu, kanë pas zana të preku të shumë. E tash pse që ditën me trendin këtu, ku që qajmë bo, ku kjo, ku ku ajo. Bravo, shumë mirë që e prune, po mënej që... Po dhe, po mënej, unë po foli në general, apo kuptan? Për ndryshe, kur po flasim për kanale turke, unë kur kam qefë mikë shumë jëmë tutë. Për tërë zve? Po, u të të qa. Këtë në mështeqa, qka? Jo, lajmet i kam pas të të mërshme, do dokumentare dhe sene, e majnë me në vetën. Po dhe se shumë banor, qasë ndodhë atje? Kur janë nisëshin ata,
Ajo të e vro dikon, aj të e ngre zhage, do me blëri që të shenadin, kështë të pak si me mjegu. O, zoti madhu të rishtojisha. Edhe, mandej, Bylenti, Zeki Mërini, këta e disha që diçka nuk regull të atë. Të kaj. A, kalujmë tash me këshin? Të mija ta? Diçka ka besuarti. Besuarti ka ma interesant. Besuarti ka interesant. Hit the road, Jack, don't come back no more, no more. Unë vetë. Duka ka dojnë diska jo rasishme, sepse edhe ti edhe Dona jeni super artist. Një gjo, shumë një gjo interesant. A ki po zakonisht gjyshat ose me atë vjetër që ta bojnë, po normal s'ka ka dojnë kjuse shprem, ta buptan. Dorë dhe nëndorë. Po vetëm gjenet, po u bartëshin në momentin në gjizjes. Aha. Unë s'kom qenë si Duka, kur kom qenë i vogël. I vogël. Po, arritjet e tona, do me thonë, krijimi jonë, në stadin kur në gjiz Duka, i kemi pas qëto virtyte, qëto gjana, edhe që ato po u mërshin. Që ato po u trashegojshin, që ato gjene po u trashegojshin. Shtu që unë në gjizin e Donës do me mëkohë një mëkohë një gitarist profesionist. Edhe e Dona ka qenë këngëtare shumë e mirë. Edhe në atë moment, kur në gjizë Duka ka dalë kështu e patë. Uviq, nuk zdo me thonë që viq atë moment, ka, dhe me thonë... Ja, pa, bashkë që atë moment, para se mi i vëmë, i këmë konë, i këmë të këmë shumë e shumë generatave që shflitët, bile bile... Kanë memorje shumë gjatë. Po, kanë shumë memorje të gjatë. Edhe fizike, dhe me thonë, Duka mundët mi për në gjatë. Katra gjyshit... Po, diçka merë, unë s'pë thonë, viq që adën... Jo, pasunon, po pa tjetër. Puna qështu ka lindë, e është e vërtet, Duka i ka pas dikun një vjetë, vetëm në lodër që i ka pas diçka që i ka asociun në gitarë. Në kujtojtë është dhe një video, ajo sita, apetin si kështu për me i makaronat ose këto që i ahek ujen, po me kullu ujen, ajo bëj ke gitarë. Do me thonë gjithë që i ka pas, qëka do që i ka pa, ka muzika dhe risa kimi. Që interesantë, shes i fmi, po me... Po, definitivisht bazën. Po, hems heq nuk. Ka muzika heq. Qa bon? Vizatën muret. Trupin tënë. Po edhe e ka shumë interesant viç komunikan, do me thonë, komunikimin e ka kështu, një deti shullë qështu në ka uq, me në kom i shvip kështu, edhe këqyrë ke televizor, edhe për ma bënd ta, unë e tuk marrë diçka tuk alu. Babi, thash, ha, nara, falj. Dhe qështu. Ti e dhe në nga, te me folj ma shumë. Qështu e ka komunikon. Hala nuk e di kështu interesin ka e ka. Hala nuk pëmërej. Ani s'ko, edhert, disave ma vonë ju vjen. Po. Aden jo në disa artista që ka nevoj me mendu, ma thellin. Po, po, po. Aden ma vonë e shvacit. Klimaxin e ka ma vonë, eksplodimin ma vonë. Po, po. Për ndryshe... Pëmërej buz botox mja bu, po... Buz botox. Hala herët. Si start. Hala herët. Ide mirë. Po. A shkoj me një tjetër video, apo foto? Të besartë? Qa po shkru në qatë të besartë? Spesha. Une e di qa shkru. Ti ke thonë, une e kom ftyrën, si kur, që është po thot Dea? Si kur kur ta refuzojnë vizën? Pa, po, bre. Edhe Dona e ka, po atë kom thonë. Po, atë kom thonë. Po. Oh, bre, është sinqeresht imi të vujtë mërë me këtë punë. Po, këtë e na të vujtë. Pa, këtë, dhe sot e mora vizën për një vjetë. Për një ma? Për një vjetë? Po. Ku për shkanë? E dhe shumë keqë. Jo, po menoj, se e kena gjithë në ambasatë Greqisë e marim për një vjetë, apetim. Edhe i kam një 40 viza. Edhe jom lodhë për një me, po. A i ki numëru sa pare, bujnë që ato 40 viza? 40 e mesatarja 35 euro. A veç, më falë, se unë e vish vizat anglisë, bëja e gjithë shtrajtë. Aha, po, po, ato e shtrajtë. Në kom një 4 vizat i kom pas. Edhe ato e 6 mujore edhe naltë. 6 mujore shë jo ma e lira. Ma e lira. Kështu që këshyrë, a me investu dika, a me shku diri në Angli. A me bleni tavolin të bukë kësa. Edhe të ashojmë edhe një diqka të besuartit, edhe ma ne i kalojmë. Ambicjet për regji. A do të thot kjo
Besar të që ti je bukurosh. Jo. A do të thotë që puna e fotografisë, a ke pa çato fotografia? Çfarë fotografi? Çato fotografi që i fshin. A ke pa i bën një 10 fotografi dhe një nond i fshin në njënën e lën. Po. Diçin çato nontat çaj i vërteti. Vërtet. Çashtu je. Çato që i ke fshi, çashtu je. Çaty çato që i ke zgjedh nuk je çashtu, kështu që viçim ton. Ti viç ke qef me kon çashtu. A këtu çto për zgjedhje i ka bë Artoni drejt me të kallzu. Unë kështu që unë jam çaj që jam. Ti ke kry ndërmjetësuese, viç ke postu. Po, çashtu po. kjo puna e kësaj dhe me kuadër profesionit nuk a jam bukurash as jam. Je. Je. Çaj je, s'ka kush që ta e ka, vëdhen. U kry, dhe më thamë. A shkojmë me një këngë që ta është prej bendit. Sot e kemi mysafir edhe një tjetër baterist, sepse Lindi është i sëmurë. E përshëndesim Lindin edhe ju urojmë shërim të shpejtë si Radio Se Lavi. Përshëndesim. Lindi, bono mirë shpejtë e këtheu se i kena do punë tash që shpeshe. E, sot e kemi një baterist tjetër, ajo është Valon Jusufi, sot është me neve. Edhe e kena thirë veç pëse Valonin në fakt e ka thirë, veç pëse e ka emrin e njëtësit Valonit. Do më thonë që kjo është arsyja. Sigurisht që kjo nuk është arsyja, sepse na bubojme e gare. Mirë po, apo në agnoni diqka, e po knaqem. Falim dirë, Dafin! Mua! Shumë faleminderit, oj Dafin. Shumë faleminderit. Tash e keni kryer shumë mirë. Valona, a i bune ato? Je fantastik, o Valon. Kapi më si, lënë shumë. Kapi vlok në ma. Shumë faleminderit, bendit ton. Fantastik u shkencoro, shekulloro, pelas gojler. Ndërso, tash, na, e kemi pjesën ku i falenderoj unë
sponsorët tonë, po. Të mrekullueshëm. Është Olive Laboratori. Që krejt pe dim. Krejt pe dim mo, se është ma e famshëm e ma e mire. Është uji rrugovës që e pim për shnet. Po. Edhe Golden Eagle që në bën, shtot që në mam pezull në ajer. Dën e pen këto edhe ti 24 orë në është aski flajt, po e pen një qëse, ma ndi je fajnë. Edhe shtë me bo shqiponje. Se nin, kush të gëzën? Kush të gëzën? Kush me zgëzën? Kush me zgëzën? Shumë e mirë reklama që e keni bo jo. Teve e dona. Unë i me ju një kona të po. Shumë e mirë. Në autostop. Kone e kanë thirë mi u lujtë reklam. Jom e lumë të në shpesherë. A edhin sa mbojnë për shtypje reklamat. Shumë i du reklamat. Për cilin reklama në përbot, urna? A kluin dhe një reklam? Po, kom lujt. Po, më ka një rast, kërë ka pata bu një reklamën e prokreditit para një shumë mati. Po. I kom pas në një 30 kila ma shumë. Okej. Edhe me një moment është kërë thëmë, e përshë që të fushë të, kitë hudra e kësha mjëllë. Po. Që e ka pas impact mas shumë ti në rriqë, në audiencë. Po. Qa që ka pas sukses reklama sa që për kreditin Shqipëri e ka kërkut njëtën reklamë. Oh! Por, atje ka muj me thonë onë, si pas vlerësimit tim që ka dështu, sepse e kanë dublu me një zotë tjetër, edhe s'ka pas e s'ka pas hudra, edhe që kanë thonë mandarina. Patate! Këtu të ta mbollë patate, do mbjerim të mirje me të përposra? Dhe të korim, diçka u patë bosi në komunizëm. E, bra, përna vjen keqë. Ama unë shumë i du reklamat, edhe më pëlqenë reklamat që jënë kreative, jo këto klisheja që i bojë ndo, shko një unë i deqatje e krytin i punë, edhe më fund atë dhe një varë narracioni kote, apë dhe në fund. Kotë, kotë, kotë. Sot dush me qenë soma kreativ, soma bombastik, soma fluturus. Osh një reklam specifike që s'po du me përmenë se i bjenë mi bu reklam, po ata më pëlqenë mas shumë të pikrejtë. Për çka është reklam? Nuk kaldzaj. Po për çka? Nuk poj me kaldzu. Okej. Për... Ishtë të kaldzu për çka është, o vlas? Edhe, po mënej, më ka pëlqy edhe reklama e Golden Eagle shumë, më pëlqenë edhe u i rrugovës, edhe Olivit më pëlqenë, po... Së është si u kësha dhe o një de, kështu ta bëten, veç du të më pagu. A dherë. Qa ja unë një oferë dhe. Valimderit shumë, Valdete Loqkës teme, Valdete Mustafës, që më ka bo sot me këtë veshjet bardhë, se shpirti i saj i bardhë, për me ma mbulu mu shpirtin tem të zi. Gjekje shumë bugur për dukës. Gjekje shumë bugur për dukës. Shumë, valimderit. Qështë e din drejqi. Edhe, e falenderoj si gjithmonë Elionin, i cili është shumë artistik edhe gjithmon kreativ me punën e ti që e bën këtë grimin edhe flokit e mija, po sot në fakt kom vendos me e falenderu Elionin edhe për Elenon. Elena Tafa është prezentuse e lajmeve, ajo jap lajmet s'po mundet me falenderu atë të tojdo lajmet, përshë që sot e falenderu Elionin edhe për Elenon edhe për mu. Elion, të duam! Bravo, Elion! Edhe na ullim i tashë dhe bojmë kësi Muhabete, për shambull... Koti! Dhe Zuloqka e mbëzëse. Adi këshë... Folgje, kajde, qanko. Ta është regojnë Barsoleta. Qysh? Adi këta si këshë mbëzëse. Barsoleta, që na soherë që më ledhëme, si të bohën bashkë, dy tre veta, është e pa mundën mos me të regu njoni një. E vërtet është. Ama, kjo është në gjithëse. Si ta të regu njoni edhe tjetëri, pa tjetër ka me të regu një. Vë që ke menis o pak fështirë? Menis. Ata nisi unë e një. Jo, jo, po menoj... Penisi, penisi. Kjo nuk është, nuk o problem këtu, po menoj kështu. Paniseve? Kur tjena. Paniseve? Barsoleta. Po. Qysh dani? Une e kom një shumë shkurt. Ma e shkurt ambot, mas shumë ti mpëlqen, i bjen pak me bor anti-reklam... Po, pe kalzej që ashtu qysh është. Hyqë më stani, qysh ka qëllu? Shko njoni... Fani se qysh ma kanë kalzu mu është... Veq apo të njënë edhe publiko? Po, shko njoni në market, hinë mrena, edhe i thëtë, më falja, keni plazma? Që jafa, plazma. Se menon që ka thonë jafa. Ama, mu qysh ma ka kalzu një shok ylli, dhe me thonë, o dasht një 10 herë me ngu, se ma bëjke shko njoni market e ka thonë, a keni plazma që jafa plazma. Po dhe, që shë kaldojnë është. Ama që ke Barsoletë, mu më ka shti shumë e kesh. Edhe unë kom kesh se e ka të regu Rifati,
Edhe këti shefit i vjen dikur shumë i rëndësishëm me një takim. Edhe këti thot qëre, ka me marrë për orës 12 deri 1 që këmë mësga bëni me orë dhe aty me një dhe ta bëj shef ta, ta bëj shef ta, ta bëj shef. U këryshe. Edhe i vjen ajë musafiri, këtë zyrën me gjama, kështu. Këtë u full me atë musafina, ajë dikur shumë në gjama, tik, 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 këtë. Që ka të në? Ndini. Një që pak, deli ashtë. Deli ashtë, që a ki më rapar, më dhe, shef, a që këj taloj e rene une? Pa qëfar shef jë dhaj me reno? A di qëfar reno e Allah? Oh my God! Asi qëfar kështë jo kërë? Imaginoj qëfar reklame e mirë i botë që kjo, që qëfar ide e mirë? Po be bengu ata të reno. Po, e, a di në qyrë, s'ka të pagu. Po, vëqë këqyrën ata. A di që ke jo t'ja? A, e jam jo është me pullet. Po? Shumë e shkurt. E nalin policia njonin, a i tipi i pit. Polici, zotni dokumentat. Kë, e, a e din ti djali i kujna jo mëne. A i thot, zotni këtë pytje në anës tane. Mu dokumentat. Unë ato nuk e di. Këto e pit në anën. Me vetë faktin që i kemi bo ato skeqet me donën, po. Shumica vicave që po më vinë dhe që po më rinë tash në gry, po jenë me bure gru. Okej. Edhe zakonisht tash si deformim profesional, që ato që po shëtë diqka me bure gru, pi marë pi shkruja, dhe në pi arhivoj, se kur si dihet? Po. Këtë jetë buri me gru në pe shpis, në falë prej qytetit, ka ndalë, ka parti sene, burë, ma zënë, thurë se këtë gruja halonë, tripa, la, la, o. Thëtë burë që a kibre, dhe më të menu bre në qatë drilionin që e taku më adin. Se ani pëse që a ki që a bu. Që ato qatë drilionin që të kishë propozu para 10 vjetë e më martu. Po, valla dhe i kom thonë një, o. Po dhe po e po asaj lumë të reshtu, knaqë. Ishë pa martu për atë hershit. Tu e keqit të fjo. E ka po vetën që shonë ngullë. E kom, një rast më ka ndodhë në aeroport me babin. Ajo... Barcoleta, dhe? Jo, së është Barcoleta, për një me. Në aeroport Vienës tu këthy për Prishtinë, një shoqe në... Zdi ku okon Londër, për ndodhë, zdi ku okon, me një venë, më ledhë ke kartolina. Edhe unë në laptop, edhe gjysore ish bordingo, tu shkru që ma një... Bordingo, e për me jubë në aeroplan. Po, me jubë në aeroplan, që ma një kartolin, që ma, që o, thash, ba për shkoj, edhe gjysore aeroplani, po këthejna se qëtu aferë, e mshela dhe tupin shkova, po shumë largë i shkon, ajo posta i shkon nën tjetër, kejt. E, mriva, e shkruva, i njita ato pullat postare, shkoj ajo. Tu këthy diqka në përgjama, tu këqyrë. Do tesha interesant, do qanta interesant. Kënej ma thyrshin emnin, duke zhin, po drimash, please report, unë se nisha ejtë, se shumë keqe të ishin. Po drimash. Një moment, Gjek, e kom një babën tem. Kreten, hetë se unis aeroplani, e ja ka marrë. Ka shku nga. Ka bon si e të dit me thyrë, a bon. E, tani unë janisa me nga, e tani këtë qëtarë të dishin që unë jëmë kreteni. Fantazi. Edhe një, Besart?
Oh. A të kalzoj për me aeroplan bre shumë të mira, ja. Kalzoj bre, se për më një bleje. Se e kena pas edhe në kësi, në serial. Aeroplani atë era, no... Bum... Tak, aty. Qohën, shtot. Qështu rrinë? Ma shpeta, apo del? Edhe së livrit kërkush, ata në mes janë mirë, se ata janë naltë. Kështu këta në që kanë dalë me jetë. Pse? Tu im lidhën dhe se. Dhe në mas pjekur, pëse nuk rrinu. Ama vishë Shqiptia. Kur njetë nuk e dipë se si ju pritët mu nalë edhe me qelat aderën, me pritë se cilin rranë. Mas të një tjetër është kur ti rrinë aty, edhe një nonë që aty është, edhe një fmi, edhe aj fmija kanë në F-mall, kejtë rrugën, se në rronë korë, do me thonë, tri orë, vishë bënë, ti lunë edhe këqyra nonë në vetë, viç me prek pak, viç me apo pak në... Viç pak me ndru. Më falë, nëse nashta. Fiske, fisk. Istanin... Shokona. Ose ajo tjetra me një, e më ka ndodhë dhe kjo. Një qift, i më shumë në aeroplan. Unis aeroplani, op, të naltë. Do me thonë, tu hyp, të eret, aty. A thumëra bën me shku në banjo? Ajo, jas ma merë me një burë që tash me shku në banjo, se mës... Jo mëre nash ta bënë, pëse pëmënoj se këshë idejnë ty. Ta thanë me zvitë, dialog. Po, jo la përshkoj. Lëvang, lëvang. Ajo së tja disa, please, sit down, sit... Spo bëjka. Ej, të isha me bëjkë të shumë, qa? Edhe në komunë kjo së qarë. Një gru me një fëmi, tu apliku për letën rëftim fëmis. Në shalter një gru tjetër, edhe 60 shqiptarë për mi. Ka din që është smajnë? Po. Doq. Ajo... Po, urna zoj, po deshta me apliku për letën rëftim djallit. Po e ko burri? Burri nuk ka këtu, së mundet me ardhë. E, valoj, po më vjen kesh, du të më konë në dy print. Po së mundet me ardhë, së po di shumë nga bo. E, a hitë së në vjena? Jo, bre së mundet. E, ko burri? Pse, a së mundet heqa? Dë me thonë dhe tere veti. Edhe në fundi, kur pasha zoti, zoj zdi qa me të bosis, kjo du të më konë në dy print, ose me martë e notiri, ose di qka, hitë së në vjen burri, a, e ku është aj? Kjo, nish. Këta, 60 veta, nish. Që të rrasëm ka ndohë për një me. Dhe me thonë, komuna është... Po se ata e një interesu pëse mërë, se pas ka burin, kjo këtu a thuku e ka. Se u bu shumë e madhe. Ose një tjetër të prit rrenë qështu, një agji më shumë për mas, prit rrenë, prit rrenë, prit rrenë, dikur aj agja teshi. Po shumë. Hap, diçka dhe më shkun kështu i pash ato, edhe u këtheva, thash, mi gjajt. Shkova unë e kom dalë, kom ec, kom shku në shpe, e kom dhe shok në kovirë, nise një gjelë për t'i ngrim në shpinë. O, njo! Ishë ngri, u dasht me e kështu. Me gri. Dhurat t'i agës. Me rasgësi vaqë. Me sa dhe vaqë. Ose, atë ka ra ty në komun të ajo dera ku i pagun ato 10 euro për kjerë. Po? Ajde, e du na më që. Do me thonë, ti e qështu. Vesh për kamerë. Ti e qështu, dera oko normale drunit, edhe ajo oko në qëtu, 4 ore qështu. Bo. Edhe ta shti i kja ta njerës tjerë për mas, edhe qështu u lësh aty, edhe aj ta bën, ma bëkja o kjerrin e mëndë firmës. Ja bësha qysh, a është kjerrin e mëndë firmës. Vish pak bëshuj, qysh, a o kjerrin e mëndë firmës. O, dhe shti i ka krytë. Qa për thu? Go, go. Qa për thu? A o kjerri në mëndë firmës, thash po, e tu e nëzirë, kryjt e kom rok shtu, kak, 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 një 3-4 rrë avni. E rok hunën, e mënosh mik, e rok naltë, adin. Edhe ata tani, ma bo një rrë pithen hund. Rrë pithen hund, si në gjotin. Katastrofë është komuna, nej, se tash ndrejt, që tash është super, atëher o konë. Edhe përmi pagu denimet në fushë Kosovë e ki naltë, a ki vrej. A po, ato kështu të e ka du, po. Po, paramenoj. Me shkallë tonën. Jo, po shumë diskriminuse se me qenë dikur që se më rinë qysh një abu. Ka shumë ka të rastë dhe në komunë, do me thonë, kam shumë. Dhe shumë me kry punë me një zyre e reni te për i madhë, e unë e kisha bejgjin e prifestit atëherë. Edhe thashtë, ti me bejgjë,
E kaluva këtë rënin edhe u këtheva dhe shka dalbe më sushtyni se na këtë për qëtë punje na këtu. Ta shna stafi për qëtë punojmë këtu. Kur jo më him rëna e kom qelë dherën, si e kom qelë dherën, a po gjetë nervës shumë, okon si e kom qelë, ka lëgjini, a ta e të një tha prej dhe vizdolla si bo të shkova, se s'mu i gjeve më arsu e të bo. A me dhonë. Miriam! Që edhe një me bure gru. Buri gruja, bank, jo, ma se e lidhe me si sportila, me se sene bank, tu, bo transfera, se diçka t'hin hajnat me vjetë bank. Kejt, për të oke, kejt, la, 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 kjo me gungë, shumë të pur. A tha i vjetën, lap, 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 vjetën senet edhe, a ka po në e kështë të qëtunaj sen, a ka po e qëtunaj kjo njoni do me shumë diqa la, pa, e mi, la. Kjo buri, unë e sens kom po, për që kjo që të që të ne, kjet, ju ka po krejt, me këtyr me kejt. Pa! Pas ka dosh, më ti me bo. Unë jo, po kjo, ka pekma. Super. A kalujmë tash të një pjesë tjetër, shumë falimderit për Barculetat. A i që më stanin, a përta në alo? Po. A? Po. Me komuna kështë? Jashtë komunës që bërë një me autobus, aeroplan, komunë. Shkon banjo, gjithmonë është ide e mirë, dhe me thonë, mos me qitë sapunin e tani me provujen. Se? A din, se du të mja bo kështu tani është që s'ka ujë. O, të me të tramponë. Du të mja bo kështu. Edhe kjo më ka ndonë komunë, me s'ka në zohaku. Po duka me bo mërë storje nga komuna. Po, storje nga komuna. Po, po më ishit me bo, ima të grushti. Që ka që në s'kom më tjera vëlla? Une me grushtin me lot, kom kesh të më tonë. Zdia ka met nëjë sam pak, po? Që ka jemi në gjerim a jo? Po, po jemi në gjerim. A, mirë, oke. Po s'ko... Po s'ko lide ti, bënu kështë si e. Oke, jo. Ma mirë del. Jo shumë ullit dhe gjyshë. Ma mirë del. Dhe thashtë. A, a, lujt një lojt tjetë. A, cili, cila, po në këtë rast dhe cili. To. Qa është e? Se në këtë rast ku për dëmëti.
Marova, që të zhiboj kështë të flokë, se ma e rëtë mimi të i duge. Ja, ja, shumë e mi. A, kjo tjetë. Edhe volumin këto. Cili, ta shkurëthom më në cili, ashtu cili, kështu... O, i kena jo, pa pytjet, kena ka kalzuaj. Bëni, e më parë, zote. Jo. Bëni me dorë kështët. Ka artë, dugi ose ka vetja, me këtë dorë ka kamera. Ju e një aktorë, të me më shumë për spjegime, po. Kështu. Cili aktron kështu edhe një jetë përditshme? Me rast, të thonë. A buni që kënë qëme? Për mu buni, ja? Fut, diçka tha. Cili është ma sportiv? Cili shkruan ma mirë? Cili tutët prej vjerës? Cili japë ma shumë komplimente tjetërit? Cili lafdohet për veti? Cili është ma qesharak? Cili është ma pozitiv, kështu ma i harreshëm, se ajo halla e madhe? Cili është ma negativ? Rrjedhimisht. Cili punon ma shumë? Qka? Cili botë kishe punon ma shumë? Po, në varët, qka se ti e din që aktor... Përgjigjo, përgjigjo se 5 vartë emisionin. Po, jo nëse, kështu... Po, po, lirësht. Ti e din që na aktor të s'punojnë visë profesionin tonë, du të me punu edhe sajnë e tjera... Gjithë qka. Kështu që... Do edhe duge edhe besarti përveç që bojnë aktrem, po. Edhe bojnë edhe punë të tjera. Kështu që i vjen duge. Po, duge. Punon ma shumë. A ma shumë se ti? Po.
Qa bën duke tjetër jashtë? E kena një përfaqësi tregti. Tregti. Ma herët ke qenë edhe mësues te shkolla... ASK. Në ASK. Qka ka qenë? Kom bën film e ndrama. Duk i mësues? Po, dhe. Duk i mësues. Për që ato s'jam mu. O, ja, mësuesin juve. Për që ato s'jam mu. Jo këtu, në ASK. Po, në su... Puda, ti mësues. Po, pse juve, kush jenë ata juve? Studenta mësues, në zonë, sa? Ap jo folë qëto publikës, ok. Në fa, Jackson. Jo, më stanin. E ti? Qonë? Po, në pun tjetër. Po, a, unë e punaj... Po, më ne i këse paralele. Marketing. Marketing. Krejt aktorët, krejt artistat në botë, përveç ata që i kanë senë, dhe në ata me Oscara, kështët? Lo DiCaprio... Po, që se? Përveç aktrimit? Une përveç aktrimit moderoj emisionin. E apo një me se. A vëshe? Po. Edhe jo në të dosan e tjera, kështë shumë vëlla që i bëj. Po, okej. Punojnë market. Kena bo bashkë një farë podcasti. A, puni me. E kena bo dhe podcasti në bashkë. Cili e donë grunë ma shumë se gruja ato? Une, që shpibjen thash me bostë? A e donë ti ma shumë grunë, a e donë aty. A e donë ti ma shumë e donën, a e donë aty. Kushe u ka bostë të pytje? Së me nënë cikë. Po gjithmonë me nënë që e donë grunë ma shumë. Ti me nënë që e donë ma shumë. Qashtu i thu? Ti se nasë mujna me menu për ato. A do më donë ju merë menja që ju i donë i ma shumë, apo? Si pas mendimit tim, hajzë. Po ti qashtu i thu, tash a e va. E me qka e matë gjekti da shkina? Kude? Ka zë njësi matë, se visht e di. Hadi lështë ka e mbuj një një ovdhe të tesë. Shumë, ma përdi në, e ki pashë është shumë edhe shumë. Po visht me qka e matë? Me shumë. Sa her i thu, të dua gjatë ditë e sa qysh? Fjalla shumë, do më thonë, kjo mbi emri, shumë. Te na... Dashnia me vepra, dashnia me fjall? E me vepra, vada. Me vepra. Edhe me thonë, badiova, suri ta nditën, kur se bore punë... A bëmbre me tjerë suket punë, na e dim që i gratë na dojnë neve, a e dojmë na, si dojmë... Cili e ko ndër, më bu minister. Dugi. Cili valzon ma mirë. Cili kesh ma shumë. Cili e go buzëqeshje në rezatuese, në rezëruese? Dugi. Cili është ma seksi? Dugi. Cili ti vjeni rakom ma shumë? Dugi, dugi, fal, dugi, dugi. Cili është ko në WC ma shpesh? Besuarte? Duplo. Metabolizmin e shmirë shpejt. Ju falem deres shumë. Kaloj me njerë të loja tjetër që gjuhet kush kesh i pari. Unë nuk naqa të kesh, të më thonë. Shqyqyr gjek pjesën e dytë që nga lo dhe pjesën e parë, gjënë gjënë, gjënë, gjënë. Po. Jo Flonza, jo ajtë shpe pa temri. Po, Flonza edhe Agroni kanë qenë fantastik. Flonza dhe... Agron. Po, Flonza Qitaku dhe Agron Krasniqi kanë qenë fantastik, sepse na zakonisht i kemi ka 3-4-5 mësafer për njëherë, e ka 2 rol, e kom të regu që Flonza dhe Agroni kanë qenë tepër të mirë, e po thot besartë që me dhe me këtë... E ta të vezëm edhe na pak kishe. Atëherë, e kështu një një tjetërin, edhe e këshyrim se kush po kesh i pari. Më dëllë një sytë, 3, 4, tash, qeljeni. Mu, jo, dugin. Jo... A bërë, a dhëtë me foljë, a vëqë... Jo, jo, vëqë këshyrën e. Vëqë mu këshyrën? Po, këshyrën e. Dhe dorën qashtë, se më duket për tani majke. E kështë një. Pa kemë shemë që kjo? A kesh një u kështu në gjirim? Tu u këshyrë, për shumë do një mja një skenës? A me folë, a me bëm pytje. Po. Se preces ke. Kej do një ditë. Ti ke vendosë regula, ta është ka! Jo, zakonisht na dy nuk keshën. Ju s'kesh një, këshyrë, një nuk kesh një. Jem. O është një farë... Njoni që ke pas një misjan të. Po. Që na...
Dy që i pas në impresion se minova edhe pjesën e filmit. Apo, a? Këtë shok të ju i kom pas në impresion? Aso, kënë që këlloj, unë mënu me shtim po, kesh. Hajde. Ha? Po, që ajo është ideja. Po, apo të thamë s'fall, veç që... Po, njëherde ka provu ka dalë se... Shpojnë këtë minja. Gjatë kanë ka pas kjo. Okej. Okay. Dorë. Na i libera, na i sena. Yes! A fitova? Po, ke fitova, po me që dhe një. Me që dhe një. Ha, që kjo në të mështin tash mu me gjeshu me e kriva. Shka ta qëtë sona ta njësë. Po përdojrë kësi inner joke, se... Po, që ajo është ideja. Po, dhe... Inside joke dhe orë matë mirë. Okej. Inside joke. Kaldo, calm down. Okej, bëllë i sytë, 3-4 tash. Dugi se më bëfajt s'ko atë, se me qatë libër e mora mesh. Pesart. Si me qazim. Drum roll. Po dhe mës, dush vish me najt. Pesart. Jo, jo, këshere dugin. Qa ka? Jo më të menu, diçka për nese. Së përbëj ka më thonë. Përbëj ka më thonë, do sërë. Qa të bu? E kalëzaj një ditë shumë të mirë një fore me bure grumë, për se kalëzaj këto. E tash së për dija bërë me kalëzaj, për banë më rëpse jo. Banë, më në qërë zë banë. A banë? Po ti me folë më nësh. Po kësë po folë tash. A vëtë se me folë në? Po folë bre. A po, bërë më bërë qërë. A pëtin që folët me donën telefon, që s'ta ka që u telefonin. O veç të në me kesh. Jo, po ke mirë shumë. Se e thiri e donën, edhe pja bënë tha, që kipe që s'pulla imror që 15 minuta, a ja ka bëjmë të folë me shfalerë. E kjo ja ka bëjmë me shfalerë, ku 15 minuta, me shfalerë vishë folë ku, kurë dhe qaqë. Qërë Sun është ti këtë në kështë. Ani, valim dirët shumë. Fitaj. Jeni... Fitaj. Jeni një fituos i denjë. Tash. Tash ka me të me. Tash ka kena me mu. Tash ka halat kena me duj. Halat? E, shumë pëjdu që ato halat. Kuj keni halat një me u këthyn prej atë jetë? Gjemen. Gjemen. A jo halat janë halon kësi. I wanna gjemen with you. Në shkru kontrat me këta. E, a bën me ti pëse ajo hala që e lujshë dhe e pa të zonin kështo, ba, ba, ba. Picigore. Picigore, ba, ba. Të njërë të nga picigore. A ki po atë të në kënë flatë ditët që ne? E, po, bre. Shumë të flatë ditë. Janë do që më bojnë përstit e shumë. Kena me po që atë video në fillim. Do më thonë, dhe atë lutem, në alë shro që atë video. Prit, bete ka të dhe një sen ka dole. Prit, janë do gra. I shene për oboret shpijave, zakonisht, këqyrëm gjek linje të telefonin. Jënë për oboret shpijave, jënë të folë, për shembol. E ulqin natë, adin kam i cëkoja shumë. Po, shumë, o zëtë. Po, e tash të folë jënë, për shembol, që hajria tha se përshkën, e ajo e kishë që qikën. E viq, e, është, dhe më thonë, dush me këqyrë. Please, bëne. Këqyre, dhe më thonë, është, fantazi, veç kështu, lap, ku bidhu bërë edhe bashkë asoj që fuaj, këllap! Edhe janë me kështu brikela e kërset, atin. Ama, këshyre që fa sa shumë rejhëm. Okej. Nësa rë. Okej, u kry. A mune me gjithë me lëshu për krejtë? Shlirë tash. A po. Pareka, tibe, tibe. A kërë tibe hecë. Në ja kurën e kurës, vala. O kofe dhja, o zgatë e zatë. Bëna gajtan, bëna. O shkajre u ma valdoj. O shka ropi të soki në dhe e pesë. O kalo një varë lezi e ti. U të reqë, Tom. A të reqë. Vej, që aki ima i shkek, për që ka më keron ma zërë me ashtu? Për që të shazëtën bënë o këtheve atje e në Angli. Edhe nuk najte këtë e naj ngule, kur mo me si t'gojnë në t'fulli. Qësë t'gojnë? Qësë i zhobën?
Lejla Gjakioj motër. Për bezën, ka marrë mali për një balën bezën. Ka marrë mali me digjua të zërat bukur. O, halla Lejla, halla Lejla. Lutë me jep karmini që ke blinë në London. Qka u ka thërë? A je mojnë tokë bukës poshtë, dine i mojnë. Po, me di që prapë tu, dy një. Cëtë nuk lejnë atë ata qafira kërë heqë. Dhe që të më kanë orë. Oj, hol, këthema kaftion. Oj, hol, gjuma bicik. Oj, hol, fryma gumën e ujë. Hol, këthema silën. Oj, hol, njoma. Oj, hol, zbjema akuacionin. Aj, hol, hajde ma qene. Aj, hol, hajde ma qene. Aj, me aje vron kryti, a qa kryti. Qa ndodh me sto halat, qa ty, qa janë të bo, qa janë i të prit? Janë të e thy. Jënë të u knaqë. Shumë. Fartë jënë të u knaqë. Hizbe zdojnë mu këthy. Hizbe zdojnë mu këthy. Ba, faktikisht nëse e shekë shtu, a bedin në thelb, ajo është vujtja jonë. A din e qatun e kataraktorve që jënë të i lujtë hala. Shumë kanë qefë më kundë. Qa dika që se thira e do në pampirë, se në isan. Se në kërë, dhe. E kom pa një list, shopping list, që shtu e ka qitë një kolegë i joni. Edhe ki shkru gruja vetë, djathë dhis, dinosaur, puzzle, bok, kas, s'di qka. Shve virke, dinosaur, puzzle. O, për të mi? Te lista ushqimeve. Ta shkëna me lujt një loj tjetër që quhet, shite. Qaj që vërë? Sonte kena vendosë që mos me qenë një shitës, po me qenë dy shitësa. To më thonë, këta kanë ardhë me nashit neve diqka. Vishë ta shyrim se qka produkti edhe cilat jonë fjallë që kanë me i përdorë. Produkti që nga një fasikull, fasikull, apo portofolio. Fasikull. Fasikull. Fasikull, po. Fasikull, fasikull. Edhe fjallet që kemi përdori on bëllmet, fustanë dhe qumsht. A, edhe bëllmet, fustanë dhe qumsht? A, edhe bëllmet, fustanë dhe qumsht? Do me thonë, kjo është që këto kime shqit, po që ka lidhje këto me këto nuk e di, po te duni ju me a gjithë vani. Shqite, shqite vetë, ma mirë, ngam, se kështë të përzihëm. Shqitja gjekit, përdori fjallet bëllmet, fustanë dhe qumsht, edhe shqitja fasciklën. Unë jëmë shefi, kjo punëtori. A ti shefi, që s'dinë me shqit, ti ndërhyrë. E shesun e tjetërën. Okej. Se s'mujmë dëtë, po mënaj. E, okej, okej. Përzijem. O, bo, shefi. Mirë se kini ardhë, kjoj produkti jonë është shumë i mirë. Para se mu vesh fustanin, e mërëni bëllmetin edhe lyheni. Qëmi u shku ma letë. Ma... Marshetë. Marshetë. Edhe, masi që e kryni krejt këtë punë, e mërëni qumshtin edhe lahëni me atë qumsht, sepse, pedini, mas kita soj pune, duhet mu pastru. Po, Kleopatra me qumsht o la? Kleopatra e ka mush kadën, ne sa te s'kam pas kadë, po e ka mush një farë bura, diqka. A u shet? Një farë imbrufitin kadë, si thojmë se... A e kishit ble, qysh ja u prezentova? Et, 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 del pe i punës, jashtë. Po, ka lidhje këtë ashtë me këtë, me krejtë këto? Qysh dhe s'pë kuptat? Po, dhe qa ka lidhje që kjo? Ti du shkën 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 bëllmetin, fustanin, qumështin në fënë. Falem tjere, shro. Qumështë e ka? Jo, ta është tjetër produkt, ko. Po? Po, ta është kena tjetër produkt. Më se blej. Po më zojnë më se blej, publiko. Se... Ama? Me qumështë. Ta është e pas kemi një laps. Edhe ta këshyrim se cilat fjallë kemi përdorë. Qështë po ma jepë? Falë, një laps. Uj, arra... Edhe gomar. Okej, do me thonë... Mas pari, e ki për shembol një list, edhe ki me ble, për shembol, ki me shku në shqitore, ki me ble, si man men, e ka pletrën, e merë qëtë laps, që shkru në mirë është i mret. Po. Ki me ble që atë kanë thonë, uj, arra... Ku dijo ne... Gomarë. Jo, gomarë, jo. Dinosaurë. Qka do, diqka, edhe... Po, qa që i fort lapsi, për shembul, e merë gomarin, nëse ki, për shembul, ose kali, ose deli, ose qka do. Qa t'ka që lunë shpet. Po, gomarë jo ma i fort. Ma, e ka kryte fort. E ka po dhe banë ma shumë se kali, ma shumë se kejtë. Aha. E merë gomarin në ngri.
Don me hi në market, don me hi dikon, ku di unë e ku, e ngull qëtë laps, në tokë, e shtenë kështu me kom, e lidhë gomarin, s'ka shanca me thy. Nuk di gomarin! Oshtë për qka du. Super, faleminderit. Koka laps fantastik. O kry. Pushit. Keni kujdes, do më thonë me gëtë lapë, se mune mi a thy kryt në i kujtë. Po. Oshtë shumë i vonë. Oshtë dhe mi thy arrat, besa kështu. Edhe mi thy arrat, bravo. Ndërso atash kemi me shku të loja tjetër, e cila quët tabu. Okej. Kjo është asi që njoni prej jush e sheh qka është, po tjetëri jo. Kemi a spjegu tjetërit, me u munduaj me kuptu se qka është, por bashkë fjallët kyqe zgudzon me i përdor për me tregu se qka është, dhe i shojmë na cilat fjallë nuk gudzon me i përdor, ka kohë 30 sekonda. Qka, si pantomim diqka? Kind of, veqë jo me gjeste, kret me fjallë dur me spjegu. Okej. Se cili ka ka 3. Okej. Hajde, shkojmë të tabu. Ka me lujt i pari, te loja tabu, ta këqyrim se cila është qka ka me nga të regu, qka kena me zbulu. Ta këqyrim, qa po del. Qa po nga del. Jasha! A të pëlqen jasha? A këpo që shpja vetëvesim? Krahun pak. Jasha edhe ti e pa. Jasha e bën krahun pak. Pa në të rabi qki jashar. Ajde po. Do me thonë ato, kime thonë qa është, po pa e përme këto. Do me thonë hahët. E ka një ngjyrë të mbyllt, rritën në mal, rritën këpurda, jënë të vogla, këpurda, jo këpurda, është... Manafera. Jo, është pem. Manafera. Hajtë edhe diçka tjetër si manafera. Borovnicë. Bravo. E ke gjithë në pas një sekundë. Ose u duke edhe më koncentru. Bravo, po, e është ditë, super. Frut, pas ndrohëme, ja? Jo. Hajtë kryin këtë të trijat. Jo, këtë të trijat. E gjithë e një, hajtë dhe shkujna. Da që e bëni me ranë, që shkeni që? Shkallide, shkallide, hajde në t'i kry. Hajde. Që në që do t'mogli? Okej. Da, që e kërë spjeku, okej. O, zërë që që marë i karo. Zakonisht, zakonisht, në gëmë. Që është dajtë? Macina ku ishtem? Tesha. Macina e lonë. Pjatat. Po? Po, që shi thojnë? Lavatëri që e pjata. Jo, jo, jo. Macin me i la pjata. Po latë dhe pirun alon dhe thika macin me i la pjata. Ja, po du qaj aparati që ishtin se atë me i la. Qështu shtuat? Qështu shtuat, mërë la? E në larëse. E në larëse? Po. Po s'mu isha nuse me thonë se. Nusja që banë. Hajde, okej. Okej, eki... Kusht da jo që i qërën kompirat? Eki letë, kënë e lidhë në qatë lapë s'parës? Gëmarin. Ka me të bo që i kini lidhë, kështu. Dype i trive. Hajde. Po, munohëmi ja bo pak ma dëzërshme që kjo është ideja ka njëherë, ka njëherë atë, kur është shumë e letë? Detyra jonë është me spjegu që asë mitë që këmi a qëllu. Po, po, e vërtet. Detyra jonë ko ka me aktru. Po. Do me thonë me shumë të kërë dhe cajtë. Pak me bufanë. Vjen, është një venë ku vjen për me kishë, është një qikë, edhe aty nëse bënë e s'kishë, ka me ta hongërë ymerin mas. A, për i me asë ka dollë, Ali? Jo, jo. A, di qka një sen që mund kjeshët që ti e manë në dorë, në gjithë dë gjerim, në gjithë dë rrallë, gjithë dë sen? Unaza. E gjithë dhe manë anë krejtë gjerime, ta që do se të bëjtë? Këtë rrallë ti ka me që të unazë, ku i ki? Me na njënë në pishtyre. To. E jo të martesë, sa? Kryu, kryu, e, në Alma, në tretën sekundë e këmë gjithë. Po, po, e vërtet, Parën herë kanë ardhë në Kosovë, dë i kanë hongër që s'ka nevoj mu la, për shqiptarët i kanë la, e tani i kanë qiru e i kanë hongër. Banane. Shqiptarët i kanë la! Unë e kom një rast, për një me. Po? Agja ma ka të regu, ka shku musafir me një ven, edhe i ka thonë, meri që ato banane, edhe në bina ti hajme, edhe jo qutë parën herë ka pa, i ka marë, ka shku i ka lja, mirë, ka ardhë, edhe ja ka në gjipa e qëru. Shë, pashë në regullakur, shë.
Po... Kur se hipo... Masi se ka qëru me gjujt ato mrena. Ka qenë një propagandë e Sërbis, në atë ku. Po. Ju erdhen majmunave... ushqime. Për neve. Ju erdhen majmunave ushqimet e preferuara. 1960. Po, dhe. Ok, hajde, shkojmë. Po, ata masi kam provu vetë mas pari, ata e din. Po. E treta. E treta. Harova që me gjestë të zbën. Lokna, së është ta? Nano! Ku kam me shku qika jote kër i bën 6 vjetë? Në shkollë. Tani, që kam e mësu atë? Që kam e mësu? Geografi. Klas parë, që një klas parë? Kam mësu alfabetin. Po, po, në ku alfabeti? Në klas. Po, jo, në bank. Alfabeti ku është? Në abetare. Bravo! Bravo! Alfabeti ku është? Kërë gjenë alfabetin? Në klas. Po, dhe. Ta është kena me lujtë lojën tjetër. Cëllën? Qka ka në kuti? Aja, qësa se lujtë? Ja, kemë lujtë, ja, kemë lujtë dhe mirë. Hajde, ta është kjo momenti kështutet mas shumë ti. Priska, ku përsh kam brengë? Ta vone. Me di me këta e ki gojnë e sdo. Po të se... Qka është? E ki vra dorën, apo? Qka është, Besart? A ki po që të zanë pitutës? Lule e thot. Lule e thot. Po nuk është lule. Nuk është lule, po... O është asit që që të një kënaj sanë kështu, në ju? Ja, është lule, ja, është lule, Gjek. Nuk është lule, po... O është i takon familje së barishteve? Olgë. Jo, jo, që Olgë. Kumi gjithë Olgët? Është... A bën me prekë dhe une? Po, mërë e bën, që është bën me prekë, hajde t'lutë, në masë se ke po preke. Ama, kjo nuk është të tërë asë, ti ki gjetë diqka, po s'ke gjetë edhe diqka. S'pu livrit, kur gjo? Një, s'livrit këtë duk, që ata hika gajlën, se në kësha dek. A është... Sanë. A din ku e gjenë që to? E gjenë për shambull, a i ki vrejt në olqenë ka, do që si farë, do me thonë ti nuk e ki ndorë, apo ka plazha e madhe, o dy anash. Do me thonë e ka ndorë edhe... Ndere, nuk më i me ditë se unë nuk e një që është mirë Florën, edhe nuk e ditë që i ka në amrat specifike, po ka edhe diska. Po, që të zere qalqanin tjetër? Unë shumë i duqë të bërë. Këtyne zdijet që a mjë thërë, u, këto e nëse. A është asit që nështë eshe ngoj kështë? A i bjo, ja. Ajo, pipili. Pipili. A të zere qalqanin tjetër që po thujnë... Jo, të, ajde bashkë. Jo, bukër. A të janë e mështë ne, hajë. Prej, prej, Gjek. Gjek. Ok. Ka doale veç, ka doale duni me gjithë një erë kuash. Ani, prit, mas pari përshëndetëm, se. Si, Ajmir. Ajmir, në atërën kështë. Ajde. A ki kop? Ska be kur gjopë në... Ka, ka. Zote, ki vra dorën shumë. Këtë duhet me gjithë qka është. Gjaku i ke gjithë qëto se anëm, se në albjë... Në Budabi. A i karon me në artës a që shëpa të amë në dijes? Skeraristit, në është ta? Kjo është këse, është... Loj mandarina, portokalli. Piccolo. Piccolo. Po. E si, apo vëlla, e italian me kojë, se qëre, qëre, piccolo. Po, ose frances që shë ka një... Petit. Petit, le petit, për gjithë qka, ka cilësh në për frances e kini, le petit, le petit. Po, edhe që ke le petit, krejtë. Le petit portokal, ose piccolo portokal. Aha, ta ju, a është gjithë dekorative? Jo, jo, është këse bre? Me që hatë, e, kësa ka tu dorë në njërë. Po, kërgjë besë është i kalonë, po këse është kjo? A dënë me qitë akëla, diska. Kjo është supozitor. Është për temperaturë, për sisene. Qpi, nuk du me shti qpiqin. Apo, a... Falem dhere. Pritana i
gjatë. Edhe unë prita, jo. Po e thash më skipir për një metë e dona me pyt për që ka e tut, na? E që atë të ka për ciklet? Au! O da, është me thirë. Se është shumë, a di me thë, është shumë ha... Ja, një ka zëtë, arë se zvjetë. Ajgare është... Po, për që atë tut është? Po... Fëllë mëre? Për që atë tut është gjysa e mashkëve, për minit, po... A tut është minit, a? Te, për ekstrem. A po, a? Po, vjetë në ka dalë një mi kulmit, me pa mu dhe e donën, kon, edhe do me thonë edhe Duka filloj me bo hajgare me mu. Sinqeresht, sepse nuk ka pun tute, sa pun një farë ndjenje, a bëdin, Me kap, apet e pret diqysh po me shkelje shumë keq. Oh. A din që pak ti këpo më kështu. Pak si bot, pak si, unë s'kom shkelje kur. E tani kur e këqyr kejt dhej, kështu. Oh. A gërditeni kështu për najsan? Unë e jo fort. Ja, asë kërë që ditë. Më varët pikoj në apëri. Do me të qyrë njeri. Do me të me të zëtë, pi njerëzve, po, më varët pikojt. Okej, kalujmë, ta është e loja e radhës. Vizato pak qyrë. Jena bu gati, që so serios është o zëtë. Ta është kena, mund është me kesh. Është të po të këthaj. Edhe duke. A duke zatu njerë këto njerë këto? A qysh? A vishë që s'ka li dhe këtë? Ku dush në qatë letër që e ki? Vitë zëbën medal kënej kështë, ato. Kur kalëzën kur me fillu? Qa me kalëzën? Kur, dojni, po apë kalëzën që ato para se me njëzë vizatimin. Jena konë, unë, patëm shku në Meksik, edhe në... A pëtim filmin Predator me këtë Arnoldin. Qatë ven ishtë gjirua, jo. Okej. Edhe ishtë një fabrike tekilave. Dhe me thonë fabrikë midis mali që prodhëshin tekila. Miliona tekila. 100% agave, blu agave, kjo ajo, me krymrena, me dardh, me kështu, me kështu. Wow. Miliona. Edhe një tavolin të e pregat, një 5-6 veta në mes, pa fund tekila. Heshin njerësruj, provojshin krejt kur dirshin atje. Po në fund tavolinës ishin dy vene, dy si loj kabinat vogla me këse perdet bardha, mrena kishin gjyra dhe një kanvas qështu. Edhe ata na thojshin, një tekil ish halucinogenik, okay. Po shumë shkurt, si me thonë 5 minuta. Okay. Edhe unë me një shok të Brazilit, na thanë mere, po menoj pine që dozë, në qiti dozër, edhe hinë mrena. Edhe vizatoni që ka po shini. Okej. Okay. E tash aty qështu ajo e morëm gjyrën, edhe për një me, kur i mshelë që syt, ishë ishë do rrumullaka, mas janë njëse mi pa edhe pa i mshelë syt, edhe i vizatum na. Rrumullak, koq, kaltër, qka shishim gjyrat i ndrojshim, edhe u kry efekti. Edhe bënë më një farë vizatim i pa lidhje. Kur kom dalë jashtë, dhe njëjtin identik vizatim e kishë bodhaj. Seriozisht. Identik e. E tash, unë i thejshë adin që është e mundun, sepse dy truna kejt, dy njerës të shkëputun, po, po, po. A ta ka bëjë që dhe shokë, ti e kone, dhe? Ti e kone vetë ishi ti. Jo, aj, do me thonë, ata pe bëjshin një përzimje, që s'po mëjshin kur mja që lutë njëjtën. Aha. Edhe ata e bëjnë një sasit vogël, për që ata njerë që dojnë me provu qatë ditë, edhe sasin që ta japin ty me pi është e njëjta. Wow. Edhe nesrit që ne bënë më kur, do me thonë ti qatë vizatim se shek kur më. Shumë interesant. Super. Shumë. E tash ti që une për të paramenoj ty. Tash une nuk ju kom dhonë me pi kur gjë tjetë përveç Golden Eagle edhe ujë i drugovës. Unë e përshë këta. Vishë të rega. A je gote? Okej. Vishë të këqyri ku me një. 3, 4, tash! Si... O kry, ju më bulli 10 sekonda. Për që ishte pas nalë. Nalë? Okej. Muti merë. What the?
Se... Abdina, kamerës, jep ja kamerës. Ajo e messengerit që është. Kamerë. Do më thonë, kjo është Duge, si pas besoartit, edhe kjo është besoartit si pas Duget. Ajo me sy, si akullore që është. Spiral, ja? Po me messenger që është. Muti, me sy. Po të pas nga bo mirë. U mënova me zgjonu, kështu pas. Edhe me aromë. Vë, vë. Mirë, faleminderit shumë që tash kena me ngu një këngë përsëri prej Dafinës dhe Bendit apo prej juve bashkë me Dafinën. A ta bëj unë një këngë në piano? Një këngë në piano? Po, a mundesh? Që të këngë, tash unë e ka komponu Halla e Rinës, Halla e Grus, okay. Visare Gjikulli, okay. Kur ka qenë 12 vjetë. Në atë ku o konë te për hitë, që që shumë pëlqej ke konga, i kom thonë Rinës shko, i në qizoja durët krejtë edhe e kom su notë, adin, për një me. Po, se shumë ka pëlqy. Okej, okay, ani ekskluzivisht për hirtë parë, na, po e ndëgjojmë këtë kongë prej te e nojherë që e ke ljutë. Jo, live, se në neve nga ka ljotë, kështu, ta i kom ljotë. Po, për publikë. Po. Neve nga ka ljotë. Po, munona me bo, po mene mas mirë ti që mëjë, sa e konga është te për e mirë, po. Okej. Okay. Po, atëherë, e kemi Duge në piano me një kongë të pa dëgjuar për neve. Edhe Besartin të Valzaj, dhe. Besartin me një skriptis të lehtë. Kongën kur e nini keni me ditë krejt, po mene i veç. Hajde, o, bo. A është të lëshume? Po, po, lëshume. A jeni naj kush gati anemi ndimu Dugit me lëshu që të cenë, kush trem, hello? Dugit! Alo, së të besu që e kini lëshu, ja kini bërë surprise Gjeki, po menon që ti i gjira për një me. Ama kërkoj fali autorit edhe ketë aty në që e kam bërë, unë ja huqa një 100 herë, po ideja vishë. Po Gjeki se ka vrejt! Gjeki se ka vrejt! Shumë, vajmë diri duke! A ti në që më të ke besuarte? Të ke nuk o të e lujtë më dhe ka lëshu dhe jatë. Ku dhe në duke rrrr, një abu? Ku dhe në duke rrrr? Ku ta shajt dhe tjatë? A po shkojmë me këngën, po shkojmë. Qu? Me një këngë, Dafina ka me këndu Wicked Game, a ke? Po. Edhe kanë me lujtë Dugi në bateri edhe Besoarti në kitarë. Desire, many foolish people do.
Gjekin! Faleminderit Gjek, shon, oj dafin! Bravo, kesh këllqy! Faleminderit, faleminderit që na kishu, kishe po i bjen. S'po du, s'po luj, mo. Edhe ti, kishe po i bjen, a ju i kini ra për një me. Na, visë kina arë që tu, jina bu, kishe po i bjen. Besë që se kom nevoj për ta vëndësi me. Diresht, diresht, tri akorde i di, që aty i sili. Faleminderit shumë. Mas ja 50 vjetë, kjo ka mushit shumë mashtrej. Po, e vërtet. Se i ke rastit. Ishte nderë, shumë. Faleminderit për mundësin. Na shte ma shpejt, shumë. Faleminderit. Po, e kena, na e kena njës pak ma qetë, mas ne unë zetë. Kur të zetë, ka u zonë njëse ko më udheqë të emisionin. Faleminderit. Faleminderit, shumë. Faleminderit, mesartë. Në në knoqë, krejtë. Shumë faleminderit. Jeni fantastik, hala së kry, kena hala pun. Qëta shë kemi edhe një rullet, edhe i kemi gjë e gjëzat. Gjë e gjëzat. Unë gjë e gjëzat, unë shumë i du. Si, aj, në telefon. Jona në ludo gjiri me zdiqka pse? Thosh, po puna virusit, që virusit? Kishe adi në kur gjë, mëre? Që virusit, gjë e forë, dhe në gjërim. Që virusit? Edhe një me, mos harojmë që të mra pas, dhja keni pa një brevë të zbukuruar, të ljumëtur. Oh, sa i mirë. Ku është? Për këtë zbukurim kështot, për këtë atmosferë festive, është për kujdes bijuteria Fatosi, që falenderojmë shumë. Bravo. Si të lindë ishte. A ke pa fëmijë kur lindin, qështu lindin? E dinë, menja. Qysh lindë? Duk, largohu se për ta kap hunën kjo. A ti pësi lipari, apo? Unë e për dukin. Për dukin? Ja, ja. A, okej, u bo. A që ashtu e këna bua? Jo, unë e bona se ashtu duk, qështu. Super, oke, rrë mëse prek, mëse prek. Hej, hej, mësë ishtë di durët. E ki durët. A shumë e kom si lapo dhe në nëse, Qa, a keni fatë një me kështu? Skona ka, aja keni qitë një peshë dikon. Së lëma pak të unë, se... Tregoje një recet ushimi. Për tej me zivu, une nuk di kur gjë. Edhe me përzhitë. A një kalzo që shizin atë vosë, një farë marifeti, po hecë me dukë. Po, po, që shizin vetë. E merrni për shembull dhe tregoni si kurani për pasqyrë një emision, kështu ata që tregojnë. Po, që të kallëzoj. Mas pari e merrni pasqyre, Gjek. Zvot i zinë, e merrni të njere, që të pakuj. E po, i qëtë vot aty, nëse në të në njone e heki, se o bajat. Bajat. Më kanë thonë, po. Po, okej. Okay. Ani qëtë ato ke që flajnë poshtë, ato e në mira. A i mlojnë me uj, a i lënë gjysë mëj? Jo, i mlojnë, e lëqëj 20 minuta. 20 minuta? Bënë alarmi këthejna, i qëroj, i hathat. Sepse vishme kry punë me kry, adin me ecë ma shpejt. Qka që është dhe më dhe më zivo? Qka është dhe më rëndet e jo dhe, super. Më kanë thirë shumë shpesh në për emisionin për gatimi. Se shkoj shre? Që me bo? Po, mi janë qitë krypën kur kanë nevoj. E, ashtu po. Hajde, Silja, besuartit. Puna nevojitët pak që ci, ju lutem. Falim dirë të shumë. Okej. Qa i kje zgudrëllon atë asyja të? Sile, sile, a tje pëdo në mjanojlë ku dënë te? Ma, se s'ka kupte, ja, nuk o fe. Që? Që kimëre? Ani, që oke. Që du t'ka rot, asha. Që, se s'ka kuptim, se... E, Ani, transparent. Se, kishtë qimëre shumë mjanojlë prapë që aty. Shumë fori shko. Qire? No way! Jo, se na, se na. A e shtive paka? Jo, se preka, valla. Dhe ti më se prek, veç. Ej. Pak shtranë, të bota dërtoj? No, prapi njëti sanë. Jo, s'pon pëlqenë, sile dhe njerë. Sile ti. Ej, a bujna diqka, prit, që. Sile, sile, unë e nali për ty. Unë s'po shotu. Hajde, okej, ku do që ta nali Dugi? Pa, po, a kuj ku po nalet. Okej, Dugi? Okay. No! This is impossible!
Pasulin e merrni një natë më herët e shtini nuj me naj, që thënë me naj. A petë. Nesër mën, të nesër mën, elshën, jonë shumë, edhe e lenë muzinjët gjashtorët mira, për mu bo kajmak. Edhe e merë ta një kepën, për pej kepën, pëse i harua që në qitë edhe kepën aty. E merë kepën, e fërgën me bibere me ato sene që të kam sunona, i bëm bashkë dhe përshkët. Kujna i tu i kalzu? Njerëzve. Kujna i tu i kalzu? Njerëzve. Dhe? A e din qatë bojnë? Ja bëm za përshkën. A din qatë bojnë këto? Nisan manin men, gjithmonë bëni ma shumë se pasulli një ditë ma vonë bëtë halaj ma i mirë. Po. Po e kemë gjerë të shumë. Del për masë, sa erë këna mesin? Po, dy erë. Del për masë. Ta shë për duke në. Po, t'i kime Manol. Janol, ku do që të teko ty? Sile, duke? Ik, bre, ik. Jo, jo, s'ka është të zbën. Muti. O, i shuala nuk bjerë moqë aty se ljuj për mëmbe. Okej. Takimi i parë me të dashurën. Ama këti me treguna i specifikë, shtë të fani, a diçka që të ka ndodhë. Kemi i panë me të dashurën time? Po, të dashurën tënde. A dit? Jo, jo, më falj, që qatë karo? Livrit e onla. Atë natë, do me thonë, e majme janë shumë mirë, sepse gjithë qka ka funksionu, do me thonë, veç për mu. Ka qenë, do me thonë, universit të punu veç për ty. Veç për mu. Ka më thotë se s'pedishtë. Kena shku, ka pas një sfilat mode, të qikës tezës vetë. Kom shku aty, mas aty të patëm dalë, se patëm loni fartakimi kështu këshoqni komplet, patëm shku në hamam, në hamam kom hi, kom ra bubnjeve, jo, në hamam gjezbar, bubnjeve, mas i kom hi piano, do më thonë, e pa ta fascinu, e ata ma përshinë, hajde, hajde, bubnje, unë shkoj isha, në këni janë dhe këpë, kësosh. E rina të thonë, këtë po ka, pe ideali. Tani, do më thonë, mërvesh që dy kong piano, s'por s'kam zua as një tjetër. Po ka qenë takim shumë i mirë. Super. A e një putë në takim parë? Ja. Jo, a? A, kërkush shumë dhe takim parë? Së është gjalli kjo, gjalli mirë. Qakena hekë. Se? Gatë ka shku. A po, a? Njerë u këshyrëshet? Jo, këna full, po jo mu putë. Po dhe, ama njerë këshyrështu, krejti me nënë. Kejti bënë putë këshyrë. O, duzë mu siguru se është sytë e pisti, ka. Pëshe, du të rina, mu siguru është kësi material për mu martu. Hajde, ta shune për dalë për masë. Hajde, edhe një. Kjo është për shnet. Për shnet gjithë. Edhe për mësysh. Unë e sigur t'je e nalë, po. Thuj, qka ke dasht gjithmon me thonë se ke thonë? O, pip! Ja u kryvan do punë regjis atje, fenderit. E kujt? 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 O, pip, kujt? Kujt, dikujt specifikisht? Më falë vëqa për mënën e që o pip. E, nuk e ti. Po qka do që është kujt? Kujt. Aha, okej. Ty dëg. Ja, së është e vërtet se mu ma kështë e thonë. Profesorit muzikës në shkollë fillore. Sërë mua. Super, falimderit shumë të është kena me shku të gjëgjëzat. Së gjëgjëzat, du më kënë qëka shumë mira, po, se ma se më fërë. Sot në Irak ka ndodhur një ngjarje, është kapur Saddam Hussein nga forësat irakiane dhe është futur në burg. Po të nejse, është futur në burg. Po. Laura, po Saddam? Ajo, Laura, po e lezë? Ama o konë, te e për prej mirë. Te e për o konë. Ajo. Po Saddam? Edhe si ta bo, po Rita? Okej. Po kalojmë, po shkojmë direkt të... Qa është një sen, që kur vjenë në fillim të emisionit, i thu moderatorës në fillim të emisionit, kom nevoj për me shku me bo, tha më stanin, tha se ndërprejmë gjirimin, edhe s'kallu me bo dhe rishtar. Qa është një sen? Qa është? Me bo salta në yllin? Yllin, kom nevoj me bo yllin. Po, dhe. Okej. Pritapa. Gjëgjëza e parë, na, thot këshu. A mujna me këshur?
ku kam? Ku del? A, ku del rezultati. Del mrapa, po. Rezultati, ja, me lexu. O. Bëjnë t'ja kaloj njëra tjetrës, por në një vend ndalen. Leni më rëllit. Bëjnë t'ja kaloj njëra tjetrës. Se zonja imi anë e ka gjithë. Veq e ka gjithë, Rine, e ka gjithë zonja imi anë. Nga publiku. Kom t'jona? Edhe gjurëmat. Gjurëmat. A e qojmë përgjigjen në... Do më thonë. Të dhe gjurën. Bravo. Si këtë. Falem dirët. Bendi gjurën që në këtë. E shojmë tjetërën? Po. Po, gjurën. Mojnë shumë sene. Është një kungull me 7 vërima. O, o, falem dirët dhe nga dhatë përgjitë. Falem dirët. Me një eris nga këni lonë më mënu. Yes, që shë akum qëllu. E treta. Dy korita të gjata, herë të njoma, herë të thata. Qa ka ndosë atje? Atje mrapa është një grumbull studentës që po nga bëjnë zhurë. Herë të njoma, herë të thata. Po e kanë kaluse. Veç vinë pak këtu me halakat që ajna të bu edhe kalojnë. Shumë i mirë, jom konë që e gjeza, kur jom konë i ri. A po? Po. Dy korita të gjata. Qa për ju mërë mendja? A e të një mëna një më pak? Po, ka lidhje me një pjesë specifike në këtë kokën tonë. Veshtë? Kokën tonë? Dikurita të gjata, herë të njoma, herë të thata. Herë të njoma, herë të thata! Sytë, ja që? Hunt! Huna! Korit, huna, korit? Po, ani dhe dy, janë dy vrima. Huna, korit! Huna jame! Huna, korit! Okej, e japim përgjigjen? Honda. Honda, po. Hyundai. Hyundai. Honda. A e shojmë edhe gjëgjëzën tjetër, po mduket e fundit? Vec kesh ha, që po bëna ja. Që ja? Edhe dy që në kanë. Një kali kuq, rinat e ditë mbyllur. Pa, për kali, që ku e kje? Po, për kali. Qa është lidhja jote me kuaj? A i donë shumë kuaj, ta të pëlqen kalorimi, a e ki? A ki pa që të thonë, me këmë të rishë ashtu bërsh. Ka ndodhë prej reklamës. Po. Prej në reklamës që i këna bo, bashkë me rinën. Po. Po dashë me mësu kalorimin, masin kom su, masin... Për që atë reklamë ke bo? Fantastikje, shumë e mirë. Po, pse edhe paguishëm. Edhe i përkushtum. Që jo me rancë. Kalzaj që po mënoj se për shkak që rrin me besartin, se ky ja, është vërtet shumë përkushtuar, është shumë punëtor, është shumë djalë. Ja. Do ka djalë, domethënë. Po pa e kam infektu pa, ka qen, ka menuçi o kon. Ja, jam kon. Po kur e ka pa. Gjithato. Do me ky çako ka. Ja, për profesion po, për kështu jam shumë i maj organizum jam kon, domethënë bin senet pit dorës tash senet, atë i disha sakt. Pas ke problem. Bin senet. A dëgjoj stani me se ti çdo Një kali kuq rinat e ditë mbyllur. Që a ke thonë? Bravo, emrin. Zonja Azemine ka thonë gjuha. Bravo. Edhe gjuha. Unë e thash kali bardh. Kali kuq e kali bardh. Po kali kuq, se a i që rinat e ditë mbyllur. A i të fundit të shojmë. E a e që lumër në një? Ja. E vogël sa më s'ka, e shtrejnë sa s'blihët, e shpejt sa s'ka, bredhë në për dynja. Mendja! Bravo! Bravo. Se kjo është të thonë drita. Na tash jemi krit në fund. Une shumë ju falimderit që keni arë. Po s'ka përse gje ki për një me dhe na falimderit shumë. Kina arë për një sanë, se s'më shumë gjatë emisionën. A mund është me folë? Nuk mujmë me gjiru emisionin, prova e majtëm. Po nuk mujmë me na e kërën gjash për me gjiru emisionin, se ju dhëna e ma gjallin për qërë, se ju e kërën ka dhe obligime. Edhe a mund është me folë me këta tatë vështë pari. Që falim dhere që kështë tani. Shumë falim dhere që keni ardhë. Falim dhere që keni ardhë. Falim dhere që na pate. Edhe po besoj që projektet e juja që i keni tash me dalë shumë shpejt edhe mu hek virusi. Po, be. Edhe viti që vetësa është gati të hi kënej, me qenë këtë diçka tjetër, shumë i lumë tërë për krejtë. Ka me qenë gjithësësit diçka tjetër me vetë faktin që kemi me gjiru filmin na. Po, për neve, po.
Ati tjertë. Ati tjertë që kanë me bu. Shumë faleminderit. Faleminderit Bendit. Faleminderit publiku. Faleminderit Dea, kameramanët si gjithmonë. Edhe... Ati në qysh, gati erdhëm me hi për një ma në vitin tjetër. Unë e shumë po shpresoj që krejt sanët kanë me ndru. Sot a kalojmë Pragun, se qaj Pragu i rëndësi shumë është. Si, si pe kalojsh në Pragun, më ndej? Po mas një, po. Po dilë që në tjetër. Vjen, edhe me qenë shumë tjetër vetë. Natin e mirë dhe shihemi javën e ardhme.